kundër kësaj ide nuk ka qenë as Imam Gazaliu as Ibn Alduni. E ka promovu pjesën e kapitalit. Por atje thash parës, koncentrimin e kapitalit ka qenë kundër, kurse kapitalizmi e koncentron kapitalin. Ne dim rastin e edhe dhe parafrazoj pjesën e ajetit kuranor ku Zoti thot të mirët ata që grumbullojnë pasuri. Domethënë sot nëpërmjet kapitalizmit, nëpërmjet sistemit kamator koncentrohet kapitali. Edhe zhvillimi ekonomik është i dëmshëm, domethënë ngadalësohet zhvillimi kur koncentrohet kapitali. Prandaj ka mekanizme për qarkullimin e kapitalit. Aty është shembull jo vetëm kursimi. Sot i kemi 3 elemente në brutoproduktin kombëtar, që kursimi, konsumi dhe investimet. Edhe nëse ne orientojmë vetëm të kursejmë, duke mos konsumuar dhe mos investu, ne bllokojmë kapitalin, koncentrojmë kapitalin me një vend, grumbullojmë kapitalin. Edhe këtu kemi pasoja ekonomike dhe sociale pastaj. Se shkon vetëm tek një shtresë. Edhe për këtë ka qenë kundër, por vendohen ato parimet etike, ajo përgjegjësia sociale që thash, që e ka diskutuar edhe Imam Gazaliu edhe Ibn Alduni para qindra viteve, që sot është shumë nëpër akademi, profesor të ndryshëm flasin për këto tema, si në aspektin e etikës edhe përgjegjësisë sociale të bizneseve, financave e kështu me radhë.